Zëdhënësi I Komisionit Evropian, Peter Stano, tha të martën se veprimet e Iranit do të kenë implikime serioze kur bëhet fjalë për mos përhapjen e armëve bërthamore. Jemi shumë të shqetësuar nga masat e marra nga Irani për pasurimin e uraniumit në masë 20%. Ky veprim është shkelje rëndësishme e angazhimit e Teheranit ndaj marrëveshjes bërthamore dhe do të ketë pasoja serioze kur flitet për mos përhapjen e armëve bërthamore. Zëdhënës si Stano tha se ishte në interesin e të gjitha palëve për të shpëtuar marrëveshjen e vitit 2015. Ai tha se bloku do të forcoj përpjekjet për të siguruar që të gjitha palët u përmbajnë zotimeve të tyre. Shefi I Departamentit të Energjisë Bërthamore të Iranit, Ali Akbar Salehi, tha të martën se vendi I tij mund të prodhojë deri në 9 kg në muaj uranium të pasuruar të gradës 20%. Az nazare fani ma dar az 24 ja arritëm të fillojmë pasurimin me 20% gjatë 24 orëve të fundit dhe me vullnet të Zotit çdo orë mund të prodhojmë 17 deri 20 gram. Tashmë ja kemi arritur dhe është e qëndrueshme. Mund të prodhojmë 8 deri 9 kg në muaj dhe mund të arrijmë objektivin prej 120 kg që kërkon ligji. Të hënën Irani filloi pasurimin e uraniumit të gradës 20%, një hap I vogël teknik larg prodhimit të uraniumit të shkallës së armëve prej 90% pasurti në objektin e tij nëntokësor në Fordo. Kjo lëvizje duket se ka për qëllim ushtrimin e presionit ndaj Shteteve Bashkuara në ditët e fundit të administratës së presidentit Donald Trump, I cili e tërhoqi Washingtonin në mënyrë të njëanshme nga marrëveshja bërthamore e Teheranit në fuqitë botërore. Vendimi I Teheranit një dekadë më parë për pasurimin e uraniumit në nivel të pasurtisë për 20% pothuajse bëri që Izraeli të godiste objektet bërthamore të Iranit. Tensionet të zbuten me marrëveshjen e vitit 2015, ndërsa Irani u kufizoi pasurimin e uraniumit në shkëmbim të heqjes së sanksioneve ekonomike. Iran udhia shetale. Kryeministri izraelit e kritikoi të hënën vendimin e Iranit për pasurimin e uraniumit dhe akuzoi Teheranin se sinon të prodhojë armë bërthamore. Gjatë një konferencë shtypi, ai theksoi se Izraeli nuk do ta lejojë Iranin që të prodhojë armë të tilla. Presidenti I zgjedhur Joe Biden, inaugurimi I të cilit bëhet më 20 janar, ka thënë se do të ishte I gatshëm ta rikthente vendin në marrëveshje.